Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Josep Borrell, pritet që gjatë kësaj jave të dorëzojë raportin për masa ndaj Kosovës, përkatësisht rreth hapave të Kosovës në përmbushjen e detyrimeve për heqjen e masave ndëshkuese që BE-ja i vendosi në qershor të vitit të kaluar për shkak të përshkallëzimit të situatës në veriun e vendit. Raporti Borrell për heqjen e masave pritet të prezantohet më 19 qershor në takimin e Komitetit për Politikë dhe Siguri të BE-s, por ende asgjë nuk është e sigurt. Autoritetet në Kosovë janë në pritje të një raporti pozitiv rreth masave. Zëdhënësi i BE-s për Politikë të Jashtme dhe Siguri Peter Sano vazhdon tashë disa javë të artikuloj fjalinë e njëjtë se raporti është në fazën finale dhe shumë shpejt do t'i dorëzohet shteteve anëtare. Vendet anëtare të BE-s kanë kërkuar që raporti për Kosovën të përpilohet sa më parë që të jetë të mundur. Megjithatë, në bazë të raportimeve ekzistojnë akoma disa dilema. Në takimin e fundit të Komitetit për Politikë dhe Siguri të BE-s, shumica vendeve anëtare u shpreh në favor të largimit të masave kufizuese kundër Kosovës. Por, përkundërse shumica vendeve pajtohen për largimin e masave, akoma nuk është e sigurt nëse do të rekomandohet heqja e plotë më njëhershme apo vetëm heqja graduale e masave ndëshkuese.